Jemi në momentin e bisedus në studio, Lefteri Gushtenja, deputeti Partisë Demokratike, më shbashkuar në radar këtë mbrëmje, përshëndetje. Mirëmbrëma, zoti Gushtenja. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën në ABC Radar. Përpara se të nisim dhe të flasim për situatën politike kryesisht të brenda Partisë Demokratike, meqenëse ndoqim së bashku këtu në studio këtë material për emigracionin e palishëm drejt Britanisë së Madhe që po bën kaq bujë, ju e keni një koment? Po, në fakt, për të qenë sinqert, unë do doja më shumë për këtë pjesë të flisnim sesa për krizën politike që është sot brenda Partisë Demokratike apo edhe në politikën shqiptare. Po nuk u zgjidhën këto krizat e politikës, do doja më shumë të flisnim për problemet reale që ka sot Shqipëria, problemet zonat që përfaqësojmë ne, qargu Elbasanit që aty ku unë jam dhe përfaqësues, është nëse ka sot probleme që më të mëdha që ka sot Shqipëria janë shpopullimi i vendit, pra largimi i njerëzve nga Shqipëria, rritja e çmimeve, kriza ekonomike, papunësia, mungesa investimeve në zonat, jo vetëm në zonat rurale, po kryesisht në zonat rurale, kostove lartë e ndërtimeve dhe atyre pak investimeve që e bën, pra me një kosto 5, 6 dhe 7 fish e kostos reale me cilët ndërtohet sot në Europë apo gjithandej. Mjafton t'ju përmend se këto ditë duke qenë se jam pjesë e komisionit të veprimtarisë prodhuese, po i keni kaluar gjithë me radhë në fakt. Po kalojmë gjitha ministrit dhe më lejo t'ju them i qarku Elbasanit, jo pa qëllim e kam kërkuar ministrës bujqësisë, ka zero investime, asnjë projekt, asnjë investim, qarku Elbasanit, asnjë investim i ri në fushën e bujqësisë. Pra kjo qeveri, imagjinoni për vitin 2023, që buxheti thuhet që buxheti është rritur, ndërkohë që në fushën e bujqësisë, mbështetja në bujqësi është zero lek. Këtë e keni dhënë, është regjistruar, e pranuar në një farë mënyrë edhe nga ministri, edhe pse bënte deviacione që largohej që kemi investime në zhvillim, në procese të tjera të tjera. Por për vitin 2023 asnjë investim në qarkun e Elbasanit. Po kështu edhe për ushqyes kanalizimet në zonat rurale të Librazhit, Prenjacit dhe të Elbasanit, më duhet të them që kishte të planifikuara zero lek. Zero lek investime të reja. Qartë. Pra, mungesa investime në këto zona bën ato që ne po shojmë, ato që ju sapo lançuat në median tuaj, largimin e shqiptarëve nga vendi. Por që shqiptarët largohen nga vendi, zoti Gushtenja, përveç situatës në vend, është mungesa alternatives ose mungesa e shpresës, sepse njeriu kur ka shpresë duron në një farë mënyrë dhe pret që diçka të bëhet më mirë. Kur zgjidhet largohet do të thotë që nuk ka më shpresë. Dhe ju thatë që donim shumë të flisni për hallet sesa për krizën politike, por nuk u zgjidh një krizë politike nuk ka si të ketë një alternativë të mirë. Dhe një mundësi për ta zgjidhur këtë krizë politike, pavarësisht se u futët në negociata për të zgjidhur vetëm çështjen e zgjedhjeve, ishte ajo e një bashkëpunimi për të dalë me një kandidaturë të përbashkët në zgjedhjet e 14 majit. Në gjykimin tuaj, ishte mungesë vullneti, çfarë dështoi realisht? Atëherë unë besoj që dhe si është e mundur që nuk arrihet, sepse nga argumentat që janë dhënë deri tani duken gjëra shumë të vogla për të marrë në konsiderat. Brenda i partie flasim, ose me kundërshtarin politik është tjetër gjë. Unë besoj që argumentat shteruese janë dhënë, qoftë në studion tuaj, në këtë studio të nderuar. Po, do doja gjykimin tuaj. Por edhe në emisione të tjera, edhe deklarata e grupit parlamentar ka qenë saktë dhe koncize. Mendimi im është që, nëse do mendimin tim personal, është që ka një munges vullneti për ta finalizuar këtë. Për sa kohë ne kërkuam edhe si grup parlamentar, por edhe herët, do thashë, para gati më shumë se 3 muaj, unë bashkë me një kolegë të nderuar të grupit parlamentar, ku unë sot bëj pjesë, të Partisë Demokratike, kemi tentuar, kemi organizuar takime formale dhe informale në mënyrë që ne të gjejmë gjuhë përbashkët. Qëllimi i vetëm ka qenë që të konsolidohemi dhe të dalim me një kandidat në zgjedhjet vendore. Qëllimi i vetëm. Edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike, grupi zyrtar i Partisë Demokratike, të njëjtën gjë bëri pas një përpjekje 2 mujore, ku mandatuam zotin Bardhi, i cili ju la detyrën, ngarkuam detyrën që të gjendet gjitha, të eksploron të gjitha mundësit dhe hapsirat për të gjetur pikat e përbashkëta, sepse në fundit ne jemi Parti Demokratike, ne jemi të djathtë, ne mendojmë ndryshe nga njëri tjetri, por ne jemi të djathtë, të gjenim gjitha pikat që na përbashkojnë me njëri tjetrin në mënyrë me një qëllim të vetëm, që Partia Demokratike, por jo vetëm, e gjithë opozita shqiptare në këto zgjedhje vendore është e detyruar, është e dënuar të dalë me një kandidat. Çdo zgjidhje tjetër, çdo alternativë tjetër, më fal, çdo alternativë tjetër, zoti Gushtenja, do duhet që secila nga palët të lëshojë diçka nga vetja, sepse në fund fundit negociata kjo është. Atëherë,
Pa tjetër që unë besoj që... Unë besoj që Zoti Bardhja ka sqaruar mbrëm këtu, po unë them që pala që ne themi me grupi parlamentar i Partisë Demokratike, kish lëshuar, pra nuk është që ne kemi vendosur kurse, po pa tjetër që hajde të bëjmë një proces të përbashkët. Kjo është e gjithë ideja, që pse ne kërkojmë. Ajo që ne diskutojmë është, ajo që unë kam thënë, që herët, që në fillimin e krizës, që nëse ne duam një proces rregull, që edhe proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike, ne duhet me patjetër të përfshijmë gjitha palët. Për sa kohë ne anashkalojmë, bëjmë procese të njëanshme brenda partisë, kujdo krau qoftë, unë them që këtu nuk bashkohemi, po ndahemi. Po, kjo është arsye... mundësia e primarëve që do të thotë vote drejt për drejt anëtarësisë, është zgjidhja më e mirë. Absolutisht që është zgjidhja më e mirë. Atëherë, personalisht kur nuk kam qenë, unë jam ideal dhe nuk jam kundër primarëve. Ajo që duhet sqarojmë opinionin publik dhe duhet theksoj personalisht është që primaret mund të ishin kushte ideale, do në kushte kur një parti funksionon me rregulla me të gjitha, në kushte ideale absolutisht që po, kur ka procese të rregulla. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë që në 32 vjet demokraci në Shqipëri nuk ka patur, duhet ta pranojmë, procese ekselente zgjedhore. Për më tepër, të lutem, për më tepër, për më tepër dhe brenda partive. Për më tepër dim që edhe pse Partia Demokratike ka bërë procese pafund zgjedhore brenda saj, po them që kanë qenë më të mira se partitë e tjera, po nuk kemi pas proceset më të mira të mundshme. Duke marrë shkaze nga rasti i fundit që ne sot që ne flasim, ne duhet ta pranojmë. Unë e them, e kam thënë çdo studio, po e them në studion tuaj. Sot një ndër problemet themelore që ka Partia Demokratike është kriza e legitimitetit mes palëve, që do thotë palët nuk njohin njëra tjetrën. Për sa kohë ne jemi në këtë përplasje, në këtë konflikt, në këtë debat, në këtë diskutim, ne nuk është momenti 6 muaj apo 7 muaj para zgjedhjeve vendore ne ta zgjidhim këtë, se s'kemi arritur ta zgjidhim për gati më shumë se një vit. Atë të lutem, shkoni drejt një dështimi në 14 maj. Ideja ishte, hajti lëm, të lutem, do të thotë tjetër e Tiranës. Hajti lëm një anë gjitha problematikat që kemi brenda nesh, të bashkohemi, të bashkëpunojmë spari me demokratët, me njëri tjetrin, pastaj dalim për te djatha ka qenë hapi i dytë i propozuar nga ne, e treta me gjitha partitë aleate, me dia partit opozitare, me çdo faktor tjetër opozitar, pse jo dhe shoqërinë civile, në mënyrë që në zgjedhjet vendore të dilet vetëm një kandidat. Çdo rrugë tjetër, çdo zgjedhje, çdo alternativë tjetër. Pse nuk e realizuat? Po. Kjo është pyetja, se parimisht e keni shumë mirë. Nëse kjo do ishte dëshirë, nëse kjo do ishte dëshirë një personi apo dy apo pesë persona, kjo do ishte zgjedhur. Atëherë unë dhe thash, sipas me ka mungesë vullneti për ta realizuar. Sepse nëse do kishte vullnet, asgjë s'është e realizuar. E thash, duhet arrit tek edhe herë. Ne jemi të djathtë. Ne mendojmë ndryshe, kjo është arsye që jemi Parti Demokratike. Ne mendojmë ndryshe, por ne jemi të djathtë. Kështu që jo, demokracia brenda partisë, kjo duhet të jetë normalisht. Nuk kemi asnjë arsye, ne jemi të ndarë. Dakor. Tani, jemi në këtë situatë. E para, ju është jeni të mbyllur plotësisht rrugën e bashkëpunimit për zgjedhjet e 14 majit, pra është gjë e mbyllur dhe me daljen e sot me Tali Beaj që tha do kemi kandidaturat shumë shpejt, do t'ua publikoj. Atëherë, dalja me dy lista e Partisë Demokratike me dy kandidatura. Çfarë kosto është mund sjelli? Çfarë kosto është mund bëj? Atëherë, nëse Shqipëria është drejt, do thosha me dy fjalë, nëse Shqipëria sot është drejt shkatrimit si rrjedhoi keq qeverisjes së Edi Ramës, Partia Demokratike do të shkojë drejt shkatrimit nëse do të dilet me dy apo tre alternativa brenda saj, edhe opozita në tërësi. Kështu që unë do doja çdo njëri nga ne, kam thënë dhe e ripërsëris në studion tuaj. Duhet secili nga ne të bëj një hap pas, duhet secili nga ne të heqë diçka nga vetja, të mendoj për te karrigës, për te interesa personale, në mënyrë që ne gjithë bashk duhet të mendojmë për interesat dhe për hallet e demokratëve. Tjetër nga ju, nga kolegët tuaj, në politik, se ndonjëherë më shumë punë bëni ju që jeni deputet të thjeshtë sesa këta që vijnë në krye. Ju lim fal, edhe pse jam një politikan i ri, unë nuk do doja ta përdorja, apo po them politik kur nuk thuhet kur. Për më tepër, brenda familjes time të djallë, brenda familjes demokratë, unë do thosha që duhen harxhuar gjithë energjitë, duhen eksploruar gjitha mundësitë deri në finale që ne gjejmë pikat përbashkëta. Pjesa juaj e grupit parlamentar, e pra e Zotit Ali Beaj, se kështu po e quajmë tani, pjesa e Zotit Ali Beaj, e ka kapacitete? Ishte mirë, pjesa e grupit zyrtar Partia Demokratike, grupit parlamentar. Po që mos e themi ka gjatë, okay. Se për njerëzit pa problem, është më thjesht kështu. E ka kapacitetet për të nxjerrë kandidatura në të 61 bashkit, dhe cila është mbështetja që ju shihni në bazë, se ju deputetët thjesht shkoni më shumë bazë se sa këta kryetarët. E njëni më mirë bazën nga mbështetja. Atëherë, unë personalisht vi nga baza, unë duke qenë se unë pretendoj, për te modestisë, pretendoj që një mirë strukturën e Partisë Demokratike, pasi kam gati 31-32 vjetë që kontribojnë Partinë Demokratike në të gjitha nivellet e saj. Partia Demokratike sot
me keqardhje, unë e pranoj që është ndarë, ka një kriz të thellë. Edhe në bazë. Edhe në bazë. Partia Demokratike është sot në gjendjen më të keqe të mundshme në këto 32 vjet. Dhe për këtë ne duhet ta themi me zë që ta shërojmë, ta korrigjojmë. Ajo që kemi, kjo ka qenë arsyeja që ne kemi marrë disa nisma, kemi disa iniciativa që ne të bashkohemi. Kemi thënë, qoftë padash largohem, qoftë dhe rasti i realizimit të kuvendit të 30 prillit, që kërkuam ishte një pjesë e mirë 32 apo 34 deputet, që kërkuan shtyhet procesi kuvendit 30 prillit, që u vazhdua me proces një anë etj etj dhe situata jemi sot këtu. Unë prapë them që ne sot partinë kemi ndarë. A ka kapacitete? Patjetër që çdo parti, unë them Partia Demokratike nuk mundet ta bëj gabimin që bëri në 2019-ën, që nuk mori pjesë në procesin zgjedhor, në zgjedhjet vendore. Ishte një gabim fatal, gabim i pafalshëm. Gjithsesi ky vendim ka qenë një vendim i çelizuar në vetë fundit të listës gjatë, pastaj mos e hym kësaj. E drejtë. Pasojat këto janë, po shohim. Bravo. Atëherë, unë do të them që vendimi i 2019 nuk duhet përsëritet, edhe pse ka qenë një vendim i çelifikuar nga gjithë struktura e partisë, nga struktura drejtuese e partisë, sepse nuk është një vendim që e mori vetëm një person. Gjithsesi, për te kësaj, është një gabim fatal. Unë do të doja që ky gabim të mos përsëritet më, sepse nuk do kemi kohë ta korrigjojmë, nëse ne vazhdojmë të përsërisim, pra Partia Demokratike mos futet në proces zgjedhor e para, ose futja me dy kandidata më shumë se alternativa, do ta çojë në shpërbërje të opozitës. Do të jetë fatkesi jo vetëm për opozitën, jo vetëm për PD-n, po fatkesi për shqiptarët, për Shqipërinë. Çka do thotë? Çka do thotë ne do të japim mundësinë, luksin kryeministit Edi Rama që të mos dalit bëj fushat për ta ketë fitoren në tavolinë. Zoti Gështenja, çfarë ndos në rast se në 14 maj, siç po duken gjasat, do dilet me dy lista, marrim me që natë që dimë deri tani. Pjesa e Sali Berishës, Ilir Metës, pra ajo që konsiderohet opozita e bashkuar tashmë, del me rezultat shumë më të mirë se sa pjesa tjetër e Partisë Demokratike. Pra në një farë mënyrë përsëritet ajo që ndodhi në 6 mars. Ne e pam pasojat e 6 marsit, largimin e Lulzim Bashës, kalimin e pjesës deputetëve tek Berisha e tjera si këto. Çfarë ndodh pas kësaj? Edhe sikur gjykata t'i japin Keleda Libeajt të drejtën. Në rast se Berisha merr më shumë vota, cila do të ishte e drejta? E nderuar, unë e para nuk duhet të bëj analizën me nëse. Jo, politikan, me nëse. Nuk është nëse. Ska gjë, e dyta. Unë zgjedhjet kanë vetëm dy opsione. Personalisht, o fitore o humbje. Rrugë mesme nuk ka. Kjo teoria i humbëm zgjedhjet, po morëm shumë vota se zgjedhjet e kaluara. Juli, të drejtohem në emër. Ska problem, se ma dhe këtë, ma ke dhe këtë komoditet. Juli, unë e kam thënë edhe në studio të tjera që nuk do të doja kurrësisht të përsëritet një 6 mars i dytë për Partinë Demokratike. Ne asnjëherë, askush nga ne, demokratët, nuk do t'i çojmë të garojnë me njëri tjetrin kush do të jetë i dyti, kush do të renditet i dyti, kush do të dalë i dyti në këto zgjedhje vendore. Ne duhet të kishim eliminuar të gjitha problematikat që në mënyrë që ne të shkonim të unifikuar, duke bashkëpunuar me njëri tjetrin për hir të demokratëve të dilshin me një kandidat. E kam thënë dhe përsëri këtë. Nuk don jam lodhur do thosha që nuk kemi luksin ne. As Partia Demokratike, pas opozita e djathtë në të rësi dhe opozita që ti tregojmë muskujt njëri tjetrit në fushatën zgjedhore vendore përballë Edi Ramës. Në minutën e fundit që kemi problemi, këtu duat ndalemi. I gjithë problemi është që si ne duhet shmanget përplasja brenda llojit në teren, sepse kjo bëhet shumë e rrezikshme. Pastaj kjo thellon për çarjen, kjo absolutisht drejt. Bashkimin e absolutisht partiz, drejt. Dhe kjo favorizon kundërshtarin. Absolutisht drejt. Kjo ka qenë arsye që kemi këmbgulur gjatë që ne të gjejmë pikat përbashkëta, komunikimi, bashkëpunimi në mënyrë që dalim me një kandidat. Deri tani ka rezultuar e pasuksesshme gjithë kjo përpjekje, të paktën unë e them me sinqeritetin tim të plot, që përpjekjet nga jo vetëm nga ana ime si person, por nga gjithë grupi ku unë bëj pjesë kanë qenë sinqerë dhe të hapura, me sinqeritetin më të madh për të bashkëpunuar për të dalë me një kandidat në këto zgjedhje vendore, sepse nuk i intereson askujt që të futesh në fushë lojës me dy apo tre, do thosha edhe sikur, duhet ta them këtë fjali, edhe sikur ne gjithë bashkë të bashkëpunojmë me një tjetrin, gjithë opozita të dilem me një kandidat, unë jam i bindur, jam i sigurt që kjo mazhorancë do të lëvizë çdo kartë, çdo gur. Në ato bashki, më fal, në ato bashki ku nuk do të ndjehej e sigurt në fitoren e saj, do të lëvizë kandidat për të heqë vota nga e djatha, nga opozita, kandidat pavarur ose ndonjë partie anonime, në mënyrë që të finalizonte suksesin, të kishte suksesin. Kjo, duke bërë ne pa ndërhyrjen e mazhorancës, kjo do ishte fatale për ne. Faleminderit zotë Gështenja, faleminderit që ishit në ABC, faleminderit. Faleminderit ju për ftesën. Faleminderit, isha me Lefter Gështenjën, deputet i Partisë Demokratike. Ky është radari për sot, gjithçka e gjeni të pasqyruar në faqen tonë të webit ABC News.
Spikal, në faqet tona në rrjetet sociale, e padyshim edhe në kanalin ton në YouTube.